Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eğitimin cemaatiniz. Kışmir klasımız bu taşlarını ve süvenci. Kuşam deyit kara. Özük sabık şişi. Şireyi. Şaktan mahidiyem son lokmatak. Afsan. Safa nabır doğanza. Gomit high school açım bora. Bismillahirrahmanirrahim. Rey. Bubray. Divay. Şahzad. Şahzız, Dramankot, Mizrab, Uruj, Kard, Sanhar. Sont rod yel, potr nermeo, teren lej bavrai, sobok vakos to Sanhar, Sanhar tap zatantal ös nil kaci panovatr nap nap karan. Kul talki alci rei as titki nera zante devai os aj as baj të bisiar as nic baj as vic tem as sifet pak kerit zante kotam sëllës dramës tem as gujb gujb pëgër trava tërav kërkër vëdovin sëmbalan të mëzë mëzë kërë këra, zënë asë, pënë asë nuk gjishë në mënava. Nishë nishë rej asë zënë të dajë, bëgjën rejnë ëndë ëndë gëtë gjurë këra, ëtë mëzë pëqë akë sëfetë, pakë kërët shahëzët, hëna brumëpan të këtës ikës, vëtëvinës drëmën këtës pëhtë, pakën dëtën mizrabë, të saz vajan këtë asman, emës pat bjak, të tas pat bjak, kabër këtë, kabër daj ma asan, ëhëndes atë urujës për rëshëk këra, magër lëngjë për të bëllëbëll, lëngjë për të këmbillë bëqër os, vëf vëf shëkar kërët, valësënës amut. Aktër Mahidin lëkmut. Bubrai gëjë që abë kësan që kënë mëzë, ja abë i këpëjtë, dëvaj gëjë mëllë, shahëzëz gëjë zëhtë, dramën këtë gusë, dramën gasë, mizrabë gëjë washë kërën, urujë gëjë thodë, kërë gëjë washë kërën, sënë hërë, gëjë sënë i këpëjtë. Sënë të rodë jelë pëtërë, sënë të rodë jelë pëtërë nërmjo, të rejën lëjsh bëbraj, sënë të jelë rrët për onë që zimin gë nërëm, të rejën lëjsh bëbraj, në lej lëjsh apë që përgjë më ajli më skasni. Së bëk vakë osë të sënë hërë tapë, zëtën talë është njëllë këtës, hi panë vëtërën, nëpë nëpë karam. Së bëk vakët osë apë tapë osë dramë, zënë osë basë në sënë sënë tapë, të panë vëtër është nëpë nëpë karam. Kullë talë ki ajlë që rej asë të të nëra zënë të devaj është. Kullës talë kuas rej ola akë, në mëzë asë rej të të pojtë nëra zënë osë mëllë. Aja asë bëjë të bisjarë asë niqë, aja asë bëjë magër më zëtë pëhën asë niqë. Bëjë asë veqë, të ma se fëtë pakë kërë, zënë të kodë tamë sëllës dramës. Të ma asë gujbë gujbë pëjërë trauma, të ma ishë gujbë gjibë këdëm trauma, të rau kërë kërë vëdën të sëmbalan, të ma ishë ma vëdën, të ma ishë me zëkarë kërë, vashë kërë, zënë asë pënë asë nuk gjishë në mëna, të ma ishë dëvana është që kënë. Nishë nishë rejë asë zënë të dajë, të ma asë dajë, dajë që ëndën të fërë, bëgjën rejën ëndën të gëtë gjurë kërë, atë ma ishë pëjë që aksepet, pakë kërë shahëzët hëna brunë pënë të këtës ikës, vëtëmën drëmën kujtës për drëmën, kanë gjë për të këtës, pakën dhëtë në mizrabë, janë e këvash kërën, pakën të sazë vajën, këtës asman të këtës hërë lëjë vërënë, e mësë patë bëakë, të tasë patë bëakë, e të përë lajëm sajrë, pakëllë rejë hërë këtës, këbër këtës, këtës, këtë për këtës këtës këbër, dajë ma asan e ndës atë urujës për rëshë kërëm, lëkë që lëkë që rejë, të asan, dhe ma hajë, është të asan, pakë është këso hërë, magër lëngjë për të bëllë bëqër osë, vëf vëf shëkar kërët, valësë nës amët, sos, lëngjë për osë, bëqër sos, e me nëma tëll tëll të këma osë. Apë në kërë kërë kërë, mështë në kërë, këtë hëfës, asalamu alaikum.